Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe sikurse e thashë në nisje do të ndalemi sot tek një çështje shumë e rëndësishme që edhe nga ana e institucioneve përkatëse i është dhënë rëndësi gjatë viteve të fundit, fakti që shkencat eksakte gjithmonë më shumë kanë një numër të ulët të studentëve. Ka faktor të shumtë. Ne sot do të analizojmë pikërisht këtë gjë, ndonse nga ana e arsimit janë marrë edhe ato që mund të jenë format për të tërhequr student, po mesa duket nuk ka qenë me rezultat. 27 janë këtë vit për fizikën, kimin dhe matematikën. Ne do ta diskutojmë gjerësisht, kemi pedagog nga fizika pikërisht ditën e sotme, na është bashkuar Claudio Peshini, mirë se vjen, është kënaqësi të kemi në vizionin e pasdites. Është shumë kënaqësi për mua. Po ashtu në vizionin e pasdites sot është edhe Valbona Nathanaili, pedagoge, por edhe ekspert e arsimit në tërësi, mirë se vjen, kënaqësi. Përshëndetje, faleminderit. Dhe pedagog, por edhe ekspert punësimi, Erjon Muço, mirë se vjen, kënaqësi. Mirë se u gjeta, faleminderit. Është një temë që unë besoj të tre kemi shumë për të thënë sepse sikurse tham shifrat janë të ulta nga ana tjetër edhe çështja e punësimit duket se mund të jetë një formë që i tërheq më pak ndoshta studentët në Shqipëri për t'u angazhuar aty, po do të flasim sepse dua që të prezantoj edhe nëpërmjet Skype-it në këto momente që na bashkohet Mimoza Hafizi, astrofizikane, pedagoge, por edhe politikane shqiptare, mirë se vjen në vizionin e pasdites. Falenderoj që e gjete kohën për një temë që besoj na përfshin të gjithëve sepse ka një lloj rreziku, një lloj alarmi apo shqetësimi apo jo. Mirëmbrëma, faleminderit për festën. Sigurisht ne jemi njerëzit më të interesuar për të marrë me këtë temë. Ju falenderoj shumë. Ne do të ndalemi gjerësisht. Patjetër kemi shumë për të diskutuar, sikurse e thash, po do ndjekim fillimisht një material dhe rikthehemi në studio. Universiteti i Tiranës dikur ka qenë institucioni arsimor më joshës për të gjithë studentët në rang kombëtar. E sot, interesi të rinjve për universitetet duket se ka rënë ndjeshëm. Matematika, fizika dhe kimia janë disa prej degëve të cilat rrezikojnë të mbyllen, pasi deri më tani vetëm 27 studentë janë regjistruar në këto degë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Në degën e matematikës janë regjistruar vetëm 14 studentë, në fizik 7 studentë, ndërsa në kimi vetëm 6. Pavarësisht se këto degë ishin ndër degët prioritare dhe çdo student i regjistruar do të fitonte bursë sa paga minimale, me sa duket ka patur shumë faktor që të mos ishin tërheqëse për aplikantët. Por, çfarë tregojnë këto shifra alarmante për të ardhmen e arsimit në Shqipëri? A rrezikojmë të mbetemi pa mësues matematike, fizike apo kimie në të ardhmen? Çfarë i mban larg studentët nga auditori për të zgjedhur këto degë? Po e nis pikërisht me pyetjen që shtruam në material. Çfarë i mban larg studentët për të regjistruar në këto degë? Ta nis me zonjën Nathanaili? Po, faleminderit. Në fakt shumë shqetësim, por në fund fundit është pasojë gjithëre politikave për zhbërjen e arsimit që janë bërë gjatë disaj periude. Më thënë ne kemi 20 vjet që ne po zhbëjmë me sukses çdo lloj tradite, çdo lloj historiku që ka pasur arsimin në Shqipëri. Sigurisht që sfidat e kohës sot janë shumë të mëdha. Ju that në ndërhyrjen që kishit në pasazhin që paraqitet që dikur Universiteti i Tiranës ka qenë shumë i kërkuar, sigurisht që ka qenë i kërkuar, ka qenë i mirë, vazhdon të jetë i mirë dhe nuk heq asgjë nga këto, por alternativa sot ka pafund, ka universitete shumë të mira jashtë, veçanërisht kur vjen puna te shkencat, ofrojnë për të gjithë studentët, maturantët që kanë prirje, që kanë një mesatare të mirë, që kanë ambicien për të studuar në këto degë, afrojnë kushtet jashtëzakonshme. Pra, problemi është ka ndryshuar situata, politikat nuk janë në favor jo vetëm të studimeve në këto degë, po në përgjithësi të studimeve të shkencës në përgjithësi në Shqipëri. Për të mos thënë pastaj që kur vjen puna tek mësuesit që përgatit Fakulteti i Shkencave të Natyrës, sigurisht që edhe pjesa e mësuesve ose pjesa profesionit të mësuesit prap ka shumë vend për të rregulluar edhe për ta diskutuar sigurisht. Sigurisht që janë bën her pas here disa ndërhyrje, po duken si ndërhyrje që janë gjithmonë spontane, nuk janë në vijim të një zinxhiri, të një strumbullari të themi. Janë mua më duket sikur bëhen harna gjithmonë sa ngrihet një problem në arsim, sa herë shohim që nuk ka student në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, ne fillojmë të themi kur them ne ata që duhet marrin masa, fillojnë të kujtohen dhe thonë prit të bëjmë politika. Pa. Por këto politika nuk bëhen pra në këtë formë, nuk kemi studente dhe çfarë do bëjmë? Puna është si të kemi student,
Në qfa, si të bëjmë politika që të vazhdojmë të kemi student në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Ta, të ndarem pak edhe me zonjën Hafizi, si e sheh këtë fenomen që në fakt unë thash nuk është viti i parë, pra është një trend, pak të në vitet e fundit situata ka qenë e tillë apo jo. Ka një paragjykim, unë nuk e di nëse është paragjykim apo e vërtet, ndoshta ju si pedagog mund na e thoni që studentët preferojnë ndonjëherë degë më të lehta dhe fizika, kimia dhe matematika nuk janë aq të lehta, kështu që degët shoqërore preferohen më shumë për këtë arsye. Si e shihni ju? Kjo është e vërtetë, kjo ka qenë gjithmonë e vërtetë, nuk është e vërtetë vetëm në këto vite. Dhe kjo që po ndodh në vitet e fundit duhet analizuar me kujdes sepse janë disa faktorë që po shfaqen në vitet e fundit. Pavarësisht se fizika ka qenë gjithmonë degë e vështirë, ne në vitet e shkuara ne kemi patur edhe 100 student, 100 regjistrime brenda vitit. Kurse sot jemi tek 7-8 në faktisht sot në mëngjes se ka patur një round të ri. Një është një nuk është shumë për dikë tjetër, por për ne është numër i rëndësishëm, prandaj po e them. Kështu që duhet të parë me vëmendje se çfarë ka ndodhur në vitet e fundit. Ka shumë faktor, unë do e kam me shumë për zemër për të thënë nga që i kemi pushtuar një kohë të gjatë analize problematikave në arsimin e mesa. Mënyra se si jepet shkenca, aktualisht do më thënë me ndryshimet që janë bërë në program në arsimin e mesa. Dhe tash kemi bërë një analizë të studiuar dhe ka dalë që ky program i shkollës mesme nuk mund të jetë i tillë që nuk është i tillë që t'i frymëzojë nxënësit që të merren me shkenca. Po. Pra me këtë çfarë bëjnë në shkollën e mesme, ata e kanë shumë të vështirë që të tërhiqen e të shkojnë të bëjnë fizikë, që e para që e ndjejnë, pastaj ja po e ndjek matematika, po e ndjek kimia dhe po e ndjekin gjitha shkencat e tjera. Kjo është një arsye e rëndësishme. Por një arsye themelore mendoj unë, pa ju shmangur asaj që tha Valbona që e tha me të drejtë që shumë studentë i kin jashtë, po kjo ka ndodhur gjithmonë, është se çfarë shoqëria i me çfarë i frymëzon rini. Po. Çfarë se një i ri 17-18 vjeçar që të vendos të marrë rrugën e shkencës duhet jetë i frymëzuar, i pasionuar. Shkenca është pasion, është mjekësia, shumë e respektuar, por ne jemi të përgatitur edhe për të diplomuar shkencëtarët e ardhshëm në fakultetet tona. Dhe gjë që ka ndodhur edhe ka ndodhur me sukses për dekadat e tëra. Po. Mirë po, aktualisht nuk ndihet në mjediset tona, qoftë edhe media, po edhe mjetën e përditshme. Nuk ndihet kjo se Shqipëria është një vend i cili frymëzon njerëzit e mendjes, pra njerëzit që përmes mendjes së tyre, krijimit të tyre, përgatitjes me vullnet në shkenca, janë njerëz që mund të arrijnë diçka të rëndësishme në jetë. Tani, në fakt, rrjedhim njësër nga gjithë analizë që bëni, më lindë dhe pyetja, a ka informacion në shkollën e mesme se çfarë mund të bëjnë nëse zgjedhin fizikën, matematikën dhe kemin përveç se mësues, sepse unë besoj që ka dhe një paragjykim për këto degë, pra mendojnë që nëse do vazhdojnë fizikën, matematikën dhe kemin, do t'jenë thjesht mësues. Nuk e marrin të mirë që në faktin që mund t'jenë shkencëtar, siç e përmendët ju pak më para, apo mund të ketë ndoshta edhe fusha e mjekësisë nevojë për studentët cilët dalin nga kimia e nga ana tjetër, ndoshta edhe nga matematika që mund të ketë degë të tjera të cilat kërkojnë apo kanë nevojë, apo jo. Kjo është e vërtetë. Ka një mungesë informacioni që në shkollën e mesme. Vetëm informacioni, por është edhe vetë shoqëria jonë që nuk ka krijuar një disë pune për shkencëtarët. Pra ne përgatisim shkencëtarë, por ata nuk gjejnë vend në tregun e punës. Ja, më lejoni që ta pyes pak zotin Peçin se besoj duke qenë afër me studentët kupton edhe cili është problemi që kanë. Pra, dhe ata që janë aty prezant, pra studentët që e kanë zgjedhur që ndoshta e kanë edhe zgjedhje të dytë apo të tretë dhe kanë qenë të detyruar, nuk e di se si ndodhet. Sinqert nuk përgjithsisht vinë ata që vinë vitet e fundit e kanë preferencë të parë. Pra, do thotë që kanë pasion fizikën. Kjo ata do vinë në fizikë sido që të ishte situata. Po ndalem pak të ajo që tha profesoresha për 7 apo 8 vite të shkuara që kishte 100 student. Në fakt, ajo që i tha goditën e parë, le të themi, në thonë se goditën e parë degës fizikës dhe numrit të studentëve të regjistruar në të ka qenë vendosja mesatares. Në atë kohë, qeveria justifikoi, mund të them me të drejtë, logjikisht, vendosjen e mesatares për të rritur cilësinë e mësuesve që dalin në fund, pra mbas përfundimit të 5 viteve të studimeve në fizikë. Por kjo ishte pa drejtë të bëjnë në këtë mënyrë, ose më saktë rezultoi që ishte gabuar bëjnë në këtë mënyrë, sepse thjesht rezultoi në zvoglimin e numrit studentëve. Tani pyetja që shtojmë është kjo, pse u zvogluan numri studentëve? U zvoglua sepse kjo tregoi që çfarë kontingjenti vinte tek fizika.
Pra këtë tregoj që ata që janë studentët, po themi të mirë që mbarojnë, ata maturantët e mirë që mbarojnë me notat larta, me rezultatet larta nga matura, nuk preferojnë të zgjedhin fizikën apo matematikën apo kimin. Dhe po besoj që shkojnë më shumë ke mjekësia. Ke mjekësia, për arsye që dihet tashmë, por në atë kohë nuk ishte kaq e shprehur, shkojnë tek inxhinieritë e kështu me radhë. Në fakt, kjo tregon që paragjykimi që ju thatë është shumë i vërtetë. Shumë njerëz në Shqipëri mendojnë që degët e fizikës, matematikës dhe kimisë shpihen vetëm në drejtimin e mësuesisë. Sepse, siç përmendi dhe profesoresha, këtu nuk ka një infrastrukturë, por nuk ka një ambient ku të dalin në pa rolet e tjera të fizikantëve. Më lejon të kujtoj ose t'ju tregoj vetëm një të dhënë të dikushme, kur unë isha student para shumë vitesh, profesoresha jonë në fizikë statistike na tregonte që në kohën që ajo bënte doktoraturën në Kanada, në British Columbia, kishte parë një lajmërim në mediat kanadeze për pozicionin vakant të guvernatorit të Bankës së Kanadas, i cili kërkoi ose me doktoraturën në matematikë ose me doktoraturën në fizikë. Kjo ishte kërkesa që bënte Banka Kombëtare e Kanadas për guvernatorin e saj. Ndërkohë që një situatë e tillë në Shqipëri nuk ekziston. Sepse, pra do të ketë një promovim. Do të kemi vetëm një promovim, por do të kemi një promovim, por do të ketë një nevojë për fizikanët. Para që fizikanët të konvertohen, sepse fizikanët kanë treguar dhe kimistët kanë treguar edhe matematikanët. Po besoj unë kemi nevojë, po thjesht nuk promovojnë këto vende pune, nuk promovojnë vende pune. Nuk ka kërkesa, nuk ka kërkesa nga tregu. Nuk ka kërkesa nga tregu, sepse më sa duket ne nuk kemi arritur ato 30 vite që zhvillojmë një ekonomi ose një sektor të industrisë plotësisht, pra nga fillimi deri në fund. Ne sa duket ne kemi zhvilluar vetëm disa sektor, kryesisht sektorin e shërbimeve, që më sa duket nuk ka nevojë për formim të fortë shkencor. Dhe kjo ka rezultuar në paksimin e kërkesave ose më saktë në kufizimin e po themi e produktit ton vetëm tek dega e mësuesisë. Por që t'ju them diçka tjetër, me sigurisht e profesoresha e konfirmon, ne pothuajse çdo vit arrim që një nga studentët tan përmes departamentit të fizikës, paska se studenti në fjalë bën aplikimin individualisht në CERN, duke qenë se ne jemi garantët, secili nga studentët shkon për 2 muaj në CERN, pothuajse çdo vit ne realizojmë gjë të tillë. Dhe kemi vënë që çdo vit pothuajse një ose dy student që marrën bacelorin ton vazhdojnë master jashtë. Më lind pyetja, duke qenë se prekët këtë pikë para se të kaloj te Erioni. E kanë përgatitjen e mirë kur vinë në degën e fizikës pra nga faktikisht vëmre dhe niveli që ka. Ku është ajo gjithë për thotë profesoresha, vëmre që vitet e fundit studentët pashka se mund vinë shumë të mirë dhe shumë të dëshirë nga shkolla e mesme kanë një formim të funguar. Dhe kjo ka bërë që shumë student, këtë më besoni kur e them, sepse për arsye personale kam qenë detyruar të jap mësim në një universitet jo publik. Vere që studentët kanë një alergji nga fizika. Edhe studentët e inxhinierëve kanë një frikë nga fizika. Në fizikë duhet diçka e largë, diçka e frikshme dhe diçka që duhet të qëndrosh sa më larg. Dhe kjo mua më vjen keq personalisht sepse jam fizikan fund ditës, por vere që ka po themi një qasje të tillë shumë negative ndaj fizikës dhe për mua është përgjithsisht arsyeja e shkollës mesme. E formimit të dobët të cunguar. E lash jo pa qëllim Erionin të fundit, në fakt sepse të shtojmë diçka tjetër tek është shumë e rëndësishme kjo, më fal. Erion. Është shumë e rëndësishme fakti që kurrikula e arsimit parauniversitar, dhe kur them për kurrikulën nga fjalën për shkencat e sankta, kryesisht për to degët fizikë, kimi, matematikë, edhe biologji, është shndëruar të themi në një lloj folklori, në një lloj kështu ore argëtimi. Domethënë nga klasa e parë deri në klasën e 11, nxënësit e lexojnë fizikën, i lexojnë fenomenet, tregojnë për fenomenet. Vetëm në klasën e 12, në maturë, për grupe të caktuar që e zgjedhin përsëri, jo për të gjithë, dhe janë përgjithsisht ata që duan të shkojnë mjekësi apo në inxhinieri, fillon dhe bëhet fizika prej vërteti, siç bëhej fizika përpara 10-15 vjetësh. Ka ikur ajo kohë që maturantët tonë që mbaronin gjimnazin, shkonin jashtë edhe ishin ndër më të mirët në universitetet që shkonin. Tashi nuk i kanë këto mundësi. Do me thënë, që të kesh një pasion për shkencë, duhet që këtë pasionin për shkencën, ti ta nxitësh, ta motivosh, ti përfshish fëmijët në studim. Pa ato shkojnë deri në klasën e 12 edhe nuk dinë e kanë nuk dinë të shpjegojnë një ligj fizike, nuk njohin një shkencëtar, nuk dinë punën e një shkencëtari, nuk dinë të zbatojnë një formulë, sepse i kanë bërë të gjitha me çek ose është kështu apo është me alternativë. E ke mirë apo e ke gabim? Është e para e dytë pra kurrikula është jashtëzakonisht e dobët. Ne nuk e di se pse sa herë është ngritur ky problem, dhe kur flas për kurrikulën dua të shtoj edhe për tekstet, por kur vjen puna te tekstet më shihen të themi mbas faktit, sepse gjoja janë tekstet të Cambridge-it apo të Oxfordit. Fakti që janë tekstet Cambridge-it dhe të Oxfordit nuk i bën as të këqij as të mirë, mund t'i bëj shumë të mirë. Por asa na përshtate ne. Do më thënë, ne duhet jemi. Qfar ku kërkojmë ne dhe qfar teksti na duhet
paktën duhet të jetë. Jo, e kanë lënë me autorin e huaj. E kanë lënë po për shtatësi që përkthen dhe për shtatë në gjuhën shqipe është profesor i duhet të jetë paktën praktikisht dhe ligjërisht profesori i asaj lëndë. Nuk po e marr fare problemin e përkthimit, po. Sa i quhet për shtatës nuk është as përkthyes, jo, jo, mësuaj, nuk e kisha fjalën te përkthimi, absolutisht fare te përkthimi. Se sa e kam ke niveli. Është qartë, është qartë. Pra, jesh kurrikula dhe vetëm ta mbyll kurrikula tekstet që janë. Nuk kam nga këto aktivitetet, grupet, siç kanë bërë konkurset, janë shumë të ralla dhe janë gjithmonë me dëshirë. Kjo është e para. E dyta, ne i kemi keq trajtuar të gjithë ata që kanë mbaruar master shkencor fizik, domethënë ne shkencëtarët e ardhshëm që kanë mbaruar fizikën 5 vjeçar, ne i kemi lënë pas dere, as nuk i kanë ngritur zë, domethënë kanë mbaruar fizik 5 vjeçar, kanë dashur të mëso të punoni të paktën na fusni mësues, se mirë nuk po gjejmë treg për të punuar si shkencëtar, dhe as mësues nuk i kanë pranuar. Kemi përzum vetë. I kemi përzum, domethënë ai përzum. Rasti më i fundit është ka mbaruar fakultetin shkencave të natyre, 5 vjeçar, është një studenti juaj, s'po them emrin, por vinte vërdall nga një shkollë private në një shkollë tjetër, tjetër ca mësimi dhe tash është në Francë, po studion për fizik. Pra, ne nuk kemi treg, ndërkohë, sigurisht që këtu s'ka as treg për shkencëtar, kështu që pse duhet prindi, pse duhet njëri të zgjidhë fizikën, të zgjidhë matematikën. Ndërkohë që të gjitha këto mekanizma me të drejtën thoni që sot nuk kemi treg për këto profesione. Mund të shkojmë në rrugën që nesër të mos ketë profesionist për këto punë? Shikoj çfarë ndodh. Ndryshoj situatën. Përzgjedhja e shkencave të natyrës nga shkolla e mesme vjen dhe bëhet gjithmonë më e dobët, sidomos kur mungojnë sistemet e konsoliduara të këshillimit dhe orientimit në karrierë, si dhe sa duhet. Duhet të jemi koshent për një fakt që edukimi për karrierë në shkollë të mesme më tepër është një libër që nxit sipërmarrjen tek nxënësit se sa i orienton ata drejt shkencave. Ky është një tjetër një problem. Problemi i ndryrje, të lutem. Domethënë, nuk ka të bëj fakti kemi apo s'kemi, se ka. Dhe supozojmë se është i më i miri i mundshmi. Por në çastin që ti nuk i ofron një treg, nuk i ofron mundësi, shko fol gjithë ditën për fizikën. Problemi është që këto mundësisë dhe hapësira, sa do të vogla të jenë në treg, duhet të pasqyrohen, duhet të prezantohen. Se besoj se keni pasqyruar. Dhe duhet të informohen me detaje dhe ato pak hapësira dhe mundësi, ose për shtatëse. Pra çfarë do thotë? Nuk është e thënë tjetë tradicionalisht. Ky është një problem. Problemi i dytë që unë e shoh shumë të rëndësishëm është fakti, duke qenë se një pjesë e përzgjedhjes për shkencën e natyrës i lidh direkt me mësuesinë, kur sot mësuesia pothuajse është bërë si mjekësia, ti duhet bësh minimalisht 7 vite eksperiencë, formim, procedura, testime, portal e kështu me radhë për të arritur që të bësh mësues dhe gjithë këto procedura tani më janë një plus më tepër që i largojnë të rit drejt shkencave në vetvete. Rreziku për mungesë profesionistësh në këtë fushë është një rrezik imediat në gjykimin tim, por kërkohen masa parandaluese. Me të drejtë kolegët përmendën programin dhe kurrikulum, po ai në fakt është hartuar nga profesor, që janë profesor fizikës. Ju profesorët, kolegët përmendën mësuesit e fizikës që nuk frymëzojnë. Këta janë ish studentë të fakulteteve të fizikës, të cilët normalisht duhet trashëgojnë prej tyre pasionin për shkencën, që përmes cilës do duhet ta kalojnë tek brezat. Pra, këto janë disa ngërçe, normalisht që bashkëbizedim po bëjmë në kuptimin e... Po, zënja Hafizi, më dëgjoni po? Një gjëra fare të shkurtra. E para, për programin e shkollës mesme, ai është përzgjedhur, nuk është përzgjedhur nga fizikan, as nga mësues fizika, ai është përzgjedhur nga lart, nuk e di nga ka ardhur. Se po të ishte zgjedhur nga fizikanët, ata nuk, fizikanët nuk do e bënin gabimin, që një program që është përshtatur për 4 vite shkollë, të ngjishet në 3 vite shkollë, si që është gjimnazi. Dhe e tjetra dhe isha them, ne kemi 7-8 student që janë regjistruar në vitin e parë, i kam parë janë me mesatare shumë të mirë, dhe isha të ti përgëzoj në qofë se në njëri prej këtyre në ndjek, ka bërë zgjedhjen më të mirë, sepse pavarësisht se si është situata në Shqipëri, edhe në qovë se mas 5 vitesh ai nuk do gjej treg punën në Shqipëri, jashtë me siguri do gjej, do e marrin sepse do ketë një formim shumë të mirë, e do japin një formim shumë të mirë, si që kemi dhënë edhe shumë studentët tjerë të cilët
punojnë edhe ndoshta edhe nuk janë fizikan jashtë. Është duke qenë në fakt që të themi që ndoshta do të gjejnë tregun jashtë. Do duhet të krijoheshin mundësitë që në Shqipëri. Se duket se po krijohet kjo plaga e emigrimit jo vetëm nga studentë të cilët kanë problematika në degë të tilla siç përmendët edhe ju fizika, kimia apo matematika, po mjekësia e të tjera që i kemi përmendur vazhdimisht kanë mungesa. Po largohen gjithmonë më shumë. Do të bëhet fizikan, vjen në një mjedis shumë të mirë për të bërë fizikan dhe ne nuk do t'i themi sot ke bërë gabim. Do t'i themi që ke bërë shumë mirë sepse kemi shembuj të tjerë të rinj që kanë patur sukses me diplomat tona, kanë patur sukses on account në Europë, në Amerikë këto. Mirë, ne do të flasim edhe pak pas publicitetit në lidhje me këtë temë sepse siç e thash pak më parë institucionet që merren pikërisht edhe me studimin e tregut, se çfarë ndodh me studimet, me studentët janë munduar që të implementojnë disa forma për t'i tërhequr ata, po me sa duket nuk është arritur. Kështu që ne do diskutojmë edhe një herë pas publicitetit.